Përshëndetje, shihim pas pak në gatim në shihim e mua kërë. Përshëndetje për gjithë ju dashur miq që jeni duke na ndjekur këtu në NTV Albania. Unë jam Krenar Beshiri, kam një eksperiencë të gjatë në guzhinë, si shef guzhine dhe në televizionet të ndryshme. Do kemi kënaqësinë, do jemi së bashku këtu në ekranin e NTV-s. Ne me receta të reja, ditë për ditë dhe me ide të reja. Ju lutem më ndiqni me vëmendje, mund të më kontaktoni në Instagram dhe në Facebook Krenar Beshiri për çdo lloj pyetje dhe gjatë gjithë këtij sezoni të gjatë ne do jemi së bashku. Duke bërë receta shumë ndryshmërie, duke bërë receta profesionale, duke bërë receta për shtëpinë, duke bërë receta të shpejta për një fundjavë dhe të gjitha këto së bashku ne do të ndërthurim në një rubrikë të posaçme siç jemi këtu në gatim dhe shije. Ja, pra unë sot kam zgjedhur për të gatuar një recetë vërtet të shijshme, të shpejtë dhe me pak kosto. Unë dua t'ju tregoj, kam zgjedhur mishin e pulës, salcisht të freskëta pule, ku do bëjmë salcisht e freskëta, do t'i kombinojmë me kërpudha, me domatën e freskët qeshi dhe taliateli dhe me erzat mix. Pa umbër kohë, fillojmë me radhën e parë të punës për gjithë zonja e zotrisë që jeni duke na ndjekur këtu. Mos ngurroni të na komunikoni. Ne në fillim fare ndezëm zjarin, shtojmë ujin, çdo gjë do ta bëjmë këtu në syrin tuaj drejt për së drejti në NTV në gatim dhe shije. Receta të shpejta. Atëherë, kemi vënë ujin në fillim fare, kemi vënë ujin për të zier. Ndezim zjarin tjetër. E uli në minimum dhe çfarë bëjmë? Marrim salcicet e pulës. Shikoni pra, salcicet e freskëta. Gatojmë gjithmonë me cualitet, për gjithu zonja e zotri. Endimëm pak salqicën, me pak vaj. Ne gatojmë vetëm me vaj në ullirit. Ja, pra, këto janë dy proceset e para që ne do të gatuajmë. Atëre, në fillim fare, për gjithu që nuk nga keni ndjekur që nga fillimi, kemi për të bërë sot një taliateli, ose jufka, si që kemi ato jufë, po këto janë italiane, si që kemi jufka të dibrës, të famshme. Ne sot kemi taliateli makarona, do t'i kombinojmë me kërpullën e freskët, domate, majdanoz, erzamis, borzilok, pak në një gjithë. Salci edhe kemi ndjeku këtë radhë punë, në fillim fare kemi vendosur ujin për të marrë valë. Pasi do t'i edhim ujit kripën, sa vaj do të marrë valë, kemi vënë dhe salciqen, duke dhe një pjekë të letë, dhe ndërko duke bërë dy proceset një kosisht. Atër e më ndihë që marim kërpullën. Na kontaktoni në Facebook të Krenar Beshiri, ose në Instagram, Krenar Beshiri, çfarë do lloj recete që ju keni dëshirë për të bërë, këtu në NTV, ne e realizojmë, nuk kemi asnjë lloj problemi për të realizojmë, për të qenë pranë jush, me ide të reja, për të qenë pjesë e familjeve tuaj, me ide tona. Është një kënaqësi që unë sot jam pranë jush, më është dhënë kjo mundësia të jem në ekranin e NTV-s, për të dhënë informacione nga fusha e kulinarisë, pasi eksperienca ime e gjatë, më ka bërë që të kemi informacione. Atëherë, jemi me pagodën këtu. Atëherë, jemi duke prerë këmbën e kërpudhës. E presim këmbën e kërpudhës, gjithçka në kuzhinë duhet konsumuar. Presim këmbën e kërpudhës. Atëherë, një kërpudhë e bëjmë po fjetë të holla, në kubike. Kemi zgjedhur kërpudha të freskëta për gjithë zonja e zotri. Atëherë, ndërkohë që unë jam duke prerë kërpudhën, salcisja dhe uji është duke marrë. Salcisja duke pjekur dhe uji duke marrë valën e tij, që ne do t'i hedhim pak pyet. Atëherë uji filloi për të marrë valën. Lutem kamerën sta fokusoj, shikoni pra. Gjithçka është gati. Shtojmë kripën. Salcicet janë duke pjekur dhe ne bëjmë kërpudhën. E presim kërpudhën. Dy copë të kërpudhës që dhivëm sipër. E kalojmë në zgarë. Atëherë, me kujdes çfarë bëjmë? Hedhim taliaterit. Uji ka marrë valë. Shikoni pra, uji ka marrë valë. Taliaterit. Pak ujë, të gjithë ujën e makaronave ne do të
Do ta vendosim në punë, po ta bërë salcën homogene, të bëjmë një lidhje salcë perfekte. Më ndishtim pra, qëndrojmë në shoqërinë tonë, marim mjetet e punës, atëre, marim vëdhe me zjarin që bëjmë, fikim zjarin e mamë, e kemi fikur zjarin e mamë, për të shfëzuar në zecin që tigani ka marë. Ja, bro. Edhe me pak vaj. Shumë zecin që tigani ka. Ja, bro, një guzhinjeri mirë gjithmonë shfëzon zecin e zjarit. Ja, bro, shofim taleterit, ja them kamerës. Da ketë sa më të thjesht që ju ta ndiqni recetën nga fillimi në fund. Më shkruani për çdo ide tuaj, çdo dëshirë që ju keni për gatimet, të gjithë ju të apasionuar, të gjithë ju blogera që mund ta ndiqni këtë rubrikë Gatim dhe Shije këtu në NTV, ju këshilloj të më shkruani në Facebook në Krenar Beshiri, në Instagram në Krenar Beshiri dhe ju keni për të marrë informacion ose në NTV në Facebook dhe në Instagram. Jam duke përgatitur tagliatelle me kërpudha të freskëta dhe me saçiçe ule. Kemi zgjedhur saçiçet e ulës sot. Kemi vërtet receta shumë të këndshme, të thjeshta në gatim me pak kosto. Gjithmonë do të shohim, nuk mund të bëjmë aragosto, pasi jam i sigurt që nuk bëni aragosta në shtëpinë tuaj. Ne i përshtatemi familjeve tuaj, jemi të pranishëm në familjet tuaj, me ide tona. Ja, pra, është kënaqësi, na telefononi, në çdo lloj mënyre, keni numrat e mi të telefonit, keni numrat e televizionit ton, një nga televizionet e para private në TV, është i pranishëm, e falenderoj drejtuesit që më kanë bërë pjesë të ti televizionin, shikoni, pra nxehtësia, rranë nxehtësia. Atëherë, me kujdes, veprojmë në këtë mënyrë, më ndiqni me vëmendje. Atëherë, siç e kemi këtu, kalojmë makaronat të zjarrit tjetër. Lezim zjarrin tjetër. Atëherë, fikim zjarrin tjetër për momentin, vendosim tiganin në zjarr, marim salçiqet, i vendosim këtu. Atëherë, me kujdes, edhim vaj. Është mbushur plot me vaj, është dita parë sot, është mbushur plot dhe vaj me zi del. Sa po kemi filluar, ndërkohë kemi ndruar vendet për gjithë fëmijë që keni që na keni ndjekur që nga fillimi, këta letele kemi pasu, tashmë e kalojmë këtu. Kemi shtuar vajin dhe direkt pa humbur kohë ndezim me zjarrin tjetër. Më falni nga trova atë. Mos guroni të komunikojmë nëpërmjet rrjeteve sociale. Mund ta ndiqni dhe në YouTube në NTV. Albania.al Atër e shtuam kërpudhat. Ta shumë e kujdes që bëjmë. Fikim taliatelin. E fikim taliatelin. Atër e kemi fikur taliatelin që do bëjmë. E kemi lënë gjysmë të zje. Pjesën të jetë të zjejmë aty. Atër e me kujdes e kalem të tiganin. E vendosim taliatelin të. Shiko pra kamera e shikom. Shiko pra taliatelin. Atër e që bëjmë. Me kujdes, marim salqiqet e pulës të freskëta, që kemi dhe një pjekje. Me kujdes, i dham një pjekje të letë. Marim dhe salqiqen tjetër. Ndërko, kërpudhat janë duke u kaurdisur, dhe me kujdesit që kemi i kalem direkt në cigan. Ndërko, që makaronat janë në procesin, tani që bëjmë, i kemi zje, fillan, më falim pak për momentin, nërko, ndërko, makaronat i kemi lën, kemi kërpudhat, atë me pak vëndin këtu, kërpudhat i kemi duke u ka ardhisur me, shkëmë pak fare ndyrë, duhet e ishim dorë nga ndyra për gjithë fëmijë që jeni duke në ndjekur në këto momente. Na kontaktoni, na ndiqni në YouTube, në NTV Al, marim domatet, ndërkohë jemi duke bërë procesin e katërt. Në fillim kemi vënë makaronat për të zier,
Kemi vënë saqicën, kemi vënë pakërpudhën, ndërkohë marrim dhe domaten. Gjithçka këtu në syrin tuaj, gjithçka drejt për së drejti në NTV Albania. Na ndiqim me idetë tona. Ne do kemi edhe të ftuar her pas here. Ja, domatet. Atë marrim edhe tre kokrë domate. Gatim dhe shije. Gatim dhe shije. Si që një duke më ndjekur, për gjithë ju miq, këtu është studio ime televizive. Është një studio që unë kam bërë vërtet me pasion, me nxënësit e mi. Kam vite që përgatitem. Shikoni pra. Pak fare kri, vetëm pak. Për arsye pse? Se uji i makaronave ka kripën. Shtojm piperin e zi. Dhe për mos ta rënduar verë, për mos ta rënduar, për t'i hedhur verë, ne çfarë bëjmë? Do përdorim ujin e makaronave për të bërë lidhje. Ne godeshim në vendin. Dhe siç i kemi makaronat këtu, shikoni pra, i kalojmë këtu direkt. Dhe bëjmë një zgjerje perfekte. Të gjithë shihet. Atër. Fillojmë pra, shikoni pra. I bëjmë zgjerje. Shikoni pra makaronën. Me kujdes, shikoni makaronën. Që është e pazier. Shikoni pra sa e fortë është makarona. Është e pazier komplet, është al dente. Ne do t'i japim zgjerjen këtu. Tani çfarë të bëjmë? E qëmë në zjarin më të fort. Ndezim zjarin më të fort. Dhe zijem një kosisht dhe taletelin dhe salqicet dhe kërpudat. Një lidhje perfekte. Shikoni për. Ndërko, se këto zijen që bëjmë, ne kemi edhe kërpudat e tjera këtu që dhe vëmë për sipër. Ndërko, lirëm dhe vëndim, makaronat janë duke u zije. Dhe që vej marim mandanozin, ose pak brazilok. Mua më përqenë, të sem të dreve për gjithë mi, që nuk, di, nuk më përqenë vete mandanoz ose kobe, mua më përqenë erëzat të gjitha mix. Në shdo gjithë që unë gatuaj, më përqenë të gjitha shijet. Po nuk duhet, unë i hedhë energjik, i hedhë kope, mandanoz, po i hedhë në sasi të vogla që asë një erëz mos ndikoj. Për arsye, pra ne i hedhë në fare, fare të vogla. Atere, me kudet që bej, marë pak. Perfekt, brazilokun. Pak mente. Pak mente. Pak majdanozit të freskët. I kemi në vazot e shkollës tonë. Atë e marim dhe pak kopër. Kemi pak... Ja dhe pak kopër. Dhe i grim të gjitha së bashku. Shkopa shumë pak erëza. Eqim dhe të pjatë që nuk në duhet. Ndërko makaronat her pas her i përzijem, shikoni për. Dere se ato. Atere, duhet ju të rëgoj një sekret të guzhinës, si ne të bëjmë një lidhje vërtet perfekte. Mbajmë dorën këtu edhe këtu i japim. Dere se ajo të avulloj. Ndërsa, mos e bëjmë lidhjen e makaronave me djathë. Çdo gjë të jetë pa hequr shijen e njëra tjetrës. Domata lëshon shijen, kërpulla lëshon shijen, lëshon salçiçja, makaronat dhe bëhet një salcë vërtet e këndshme. Shikoni pra, si fillon lidhja. Kjo është saltimi nga italishtja, lidhja e salcës. Do ta bëjmë sërish, kemi akoma punë. Ndërkohë sa këto lidhen, ne fillojm këto zije. Ja çumë zjarr të fortë. Atëre grim erzat me kujdes. Avash, avash, recetës tomë, po i vjen fundi. Gatuajmë me doreza, do thoni si me doreza, për qenë sa më të pastër, sa më pak mikrobe. Ja, pra, kjo është receta e ditës që unë kam zhjetë sot në gatim dhe shije, në NTV Albania. Një kooperim i NTV Albanës me Institutin Kulinar Royal. Dhe vërtet shije, vërtet si që kemi emrin gatim dhe shije,
kemi vërtet shije. Për gjithë ju të interesuarit, mund të na vini këtu në studion ton të gatuajmë së bashku, që të shikojmë vërtet që këto receta gatuajmë këtu live. Kemi edhe një vend tjetër, mund të bëjmë edhe një konkurs. Kemi të gjitha kushtet. Ju presim na shkruani. Çdo gjë do ta bëjmë këtu në studion. Shikoj pra. Lëngu i makaronëve. Kripën e kemi edhe vetëm pak fare të gjella, të kërputat kush e mban mend, tek salçiçet e të domatja. I kaordisëm shumë pak me pak vaj ulliri, hodhëm makarona si që kishim të zjera, dhe tashme i kemi gati, shikoni pra. Lidhje perfekte, pa fare, shikoni pra. Kjo është lidhja. Nëso dhe duke si kur unë beshakat, ose të shu që vetëm herë tigane, po kjo është lidhja saltimi nga italishtja. Kjo është lidhja që ne i bëjmë makaronave. Ja, kjo këtu. Atër, me kujdes, marim dhe pjatën për servirje. Kemi pjatën këtu për servirje. Kemi zjedhë një pjatë. Atër, kemi dhe pak vaj tartufi që ne mund të jedhim një pikë vetëm, vetëm sa për aromë. Sa për aromë, shikoni për lidhje. Shikoni që lidhje, perfekte. Asë një minut duke ndenjur bosh, gjithë shka duke shpeguar si pas procesit teknologjik. Shiko pra, u avullu komplet. Atere, e fikim dhe qa bëjmë, vetëm e saltojmë tashmë. Vetëm e saltojmë, kjo është saltimi. Edhe çdo gjë lidhë, albumina që ka makaronat, shiko pra, u lidhë, perfekt. Lidhë perfekte. Nuk e kemi tharë makaron. Tashmë, edhim dhe erzat. Bëjmë saltimin e fundit. Erzat mix. Shikoni për. Me kujdes, pasi përfunduam gjithë shka, marim pirunë. Një garozë të vogël. Dhe fillem me kujdes, e lëma këtu, më falni, dhe garushdja vogël, makaronat. Në fillim fare, me kujdes, marim gjellën, salçit e fresa domate. Shope, çdo gjë me avull. Një recet tepër, tepër e thjesht, 20-25 minuta, ju mund të përfitoni receta vërtet të këndshme dhe tepër me shije organike. Atëherë vëmë. Me kujdes. Nga pak, ja kaq është gjella që ne do vëmë. Vende makaronat. Shikoni pra. Dhe makaronat. Me kujdes. Marim dhe pakër pudha. E vendosim të anash. Që të identifikojmë se me të shfarë ne kemi bërë. Me kujdes. E vendosim të tjetër këtu. Marim pak mente. Për jeshillik. Në rrasë e jo nuk ju pëlqen me mente, mund të shioni me brazilok, por ne i kemi edhe erza pak fare. Edhe të këtu. Një pik vaj tartufi. Për aromë. Pak piper të zi. Receta jonë është të gati. Atërë, pare se unë të ambyte të farinderoj të gjithë, për më mëndë që më keni kushtuar, unë duaj të tregoj edhe njërë që recete mund të ndishtin në YouTube, në kanalin tonë në NTV,
mund të ndiqni në Facebook dhe mund të na shkruani në adresat tona në TV Albania në Facebook, në TV Albania në Instagram dhe dua t'ju tregoj se çfarë kam ndjekur rrugët deri tashi. Në fillim fare kam vënë taliatelin për të zier, kam vënë salcizet për të pjekur. Kur u poqën salcizet fillova të hedhë dhe kërpudhat, ndërkohë taliatelit u zien gjysëm, unë i hoqa, ndërkohë i preva salcizet dhe kërpudhat, fillova duke i kaordisur me pak vaj ulliri, shtova domaten dhe fillova duke bërë gjellën e makaronave. Ndërkohë i holla vetëm pak krip, pak piper të zi dhe makaronat siç i kisha shumë me pak ujë i holla në tiganin që ju e keni këtu. I ziva të gjitha së bashku, i servirëm dhe kjo është pjata jonë që unë përgatita. Ju falenderoj për vëmendjen, mirë takoshmë në receta të tjera, mirë pafshim.